Si thamë, do flasim për arsimin, atë të mesëm, por edhe të lartë, ka zhvillime intensive që lidhen me provimin e maturës, por jo vetëm, edhe zgjedhjet për drejtuesit e rinj të universiteteve, ku me sa duket ka probleme që lidhen duke patur me një kandidat për garim, por gjithashtu edhe plagjatura. Pikërisht për këto dhe çështje të tjera që lidhen me universitetet, por edhe me sistemin e arsimit, do flasim në këtë pjesë. Kam të ftuar ekspertet e njohur të arsimit, zonjën Nora Malaj. Përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje, mirë gjeta. Dhe studiuesin dhe denoncuesin, do thosha, Tavlan Muka. Tavlan, faleminderit. Kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Në Malaj, po e fillojmë bashk. Bisedën, ndalemi te provimet e maturës, del përsëri teza. Është si një telenovel që kemi kaq vite që... Po e bëjmë ndryshe diskutimin. Të keqë shfaqet. Mund të ndalohet në epokën e teknologjisë publikimi tezës, pra? Mund të kontrollohen kaq shumë dhe kaq imtësisht nxënësit? Mendoj që në epokën e teknologjisë çdo gjë mund të bëhet dhe ajo që mund të bëhet e para është që vetë matura, provimi i maturës shtetërore mund të bëhet me modelin e teknologjisë, që do të thotë të i vetojmë të gjithë këtë histori të ngarkesave dhe të situatave që në një mënyrë apo në një tjetër prishin atë që quhet cilësia dhe standardi i provimit të shtetit dhe ajo që për mua është shumë e dhimbshme dhe gjithmonë e kam thënë dhe do të vazhdoj të them, prishja e këti sistemi duke nxjerr tezën 30 minuta për para se të filloj provimin, nuk ka lidhje me kopimin apo me dhënjen e kopjes së studentit, se nuk arrit dot që ta si procedurë të ndodhi. E kisha pyetje, pra. Por ajo që prish më shumë se çdo gjë tjetër, është që e keqja merr qytetari, që do të thotë, doli teza e në punë e madhe çfarë ndodhi. Kjo është një gjë shumë e rëndë në një sistem demokratik dhe në një sistem vleras. Se kur ne flasim dhe diskutojmë që ne duhet kemi një sistem arsimi i cili duhet edukoj, që ti të marrësh atë që meriton, që ti gjatë gjithë viteve të mësohesh me mënyrën se si arrin të japësh dijen tënde, me mënyrën se si arrin të marrësh vlerën nga dija, me mënyrën se si arrin ta matësh dijen tënde, me mënyrën se si arrin të krijosh pa krijuar element plagjature të cilat më pas të mos bëhen motivete. Në momentin kur ti nxjerr tezën, do të thotë që ti ke ligjëruar atë që quhet hajdutria në një farë mënyrë dhe nga ana tjetër me të drejt maturantët që janë jashtëzakonisht shumë të mirë dhe që ka një garë midis tyre, garën e tyre në një farë mënyrë e bën pisë. Dhe duke e bërë pisë, unë jam e bindur që sinqerisht për ata që drejtojnë maturën shtetërore dhe në rastin konkret neve kemi të bëjmë me një komitet të maturës shtetërore që drejtohet nga zëvendës ministra e arsimit, që është një zonjë nderuar që e njeh mirë arsimin dhe që ka ardhur nga fusha reale e pedagogjisë, jam e bindur që ndjehen shumë të keqardhur dhe kanë një ankth për faktin që një mekanizëm gjithmonë ka prishur këtë gjë. Kush e ka përgjegjësinë? Ka fajtor apo është e pamundur? Nuk është fajtor. Nuk është e pamundur, është shumë e mundur kur themi që rregulloria e maturës shtetërore është një dokument shumë i rëndësishëm që vendos standardin dhe cilësinë. Kjo rregullore e ka të qartë të thotë çfarë do vendosësh deri në momentin kur gjithë standardi të ketë me cilësinë e duhur të një provimi se provim është në qoftë se do arrinim që të bënim atë që unë thash në kryetherës. Sistemi i provimeve të bëhet si me sistemin e provimeve që bëhen testet ndërkombëtare. Taulanti e di shumë mirë se si bëhet testi ndërkombëtar, ti nuk e nevojë që të nxjerrësh as tezën, as ta marrësh tezën, për arsye se nëpërmjet një sistemi ti hyn për provimin, nuk është atë ta bësh në një ditë, mund ta ndash në disa fasha, mund ta ndash në grup mosha në bazë të numrit, emrit edhe alfabetit dhe mund ta realizosh që tezat të mbyllet aty dhe përgjigja të merret aty. Në momentin që përgjigja merret aty, ti nuk e nevojë të bësh kontrollin e maturantëve, nuk e nevojë të vendosësh kamera, nuk e nevojë të marrësh 2900 administratorë, di çto më thon? Nuk e nevojë që të një armatë të tërë policësh sepse duhet të ruajnë sistemin, nuk e nevojë të marrësh kuptit të çosh si puna e historisë së zgjedhjeve. Pra, fakti e nxjerrjes së tezës ka hequr shëntërinë e procesit të maturës. Dhe kjo është dhimbja më e madhe dhe unë këtë e quajmë jo vetëm një vepër jo patriote, po e quajmë një vepër penale, për arsye se duke prishur cilësinë dhe standardin e një provimi që quhet provimi i vlerës për garën që marrin maturantët, të cilët nuk maten me notë, po maten sa është dia e tyre nëpërmjet notës, që dhe kjo për mua do ishte një pikë tjetër që do ta zëvendësonte dhe do ta rregullonte raportin. Ne e dimë shumë mirë
që matura është dalse dhe nuk është hyrje në universitet. Dhe duke qenë se është fundore dalse, provimi dalës i maturës do të bënte që të mos ishte me nota, po të ishte me pik. Pra, sa është niveli dijes që ti ke për letërsinë? Ke 20%, ke 40%, ke 80%, ke 100%. Siç është niveli një gjuhe, që ti kur jep gjuhën ndërkombëtare thuhet, ti di të flasësh 20%, ti di të dëgjosh 40%, ti di të komunikosh 30%, dhe dija jote është në nivelin B1. Dhe e tillë duhet jetë dija në mënyrë që kur bën këtë matës, atëherë unë të garantoj që nuk do kemi më histori dalje teze, nuk do kemi më histori u kontrolua, po nuk u kontrolua, po do kemi një standard atë për të cilën e kërkojmë atë që neve themi jemi zone europiane dhe duhet futemi në këtë standard. Tavlant, çfarë po çalon dhe sa e rëndë është dalja e tezës para provimit? Kjo histori, me sa mbaj mëntun, ka kohë. Unë kam qenë ndër, si tu ashtë, kam qenë brezi i parë i maturës shtetërore. Edhe më pas, ndoshta brezi, si brezi i parë, ne nuk përjetuam shumë probleme, se ishte edhe një eksperiment, nuk dieshin, si tu ashtë, ato hilet e sistemit. Po, unë mbaj mend që nga 2012 atë paktën e tutje, me ajtë të kujtesën time po, që kam, është një deja vu. Madje edhe me përgjigje. Dhe e gjithë i pyetja këtu që ngrije edhe shkjo, që çfar kemi bërë ne në këto 10-12 vite që kemi të njëjtin panoram, pra sot jam unë dhe zonja Nora që vim në studio, por gjatë 12 vite është bërë e njëta gjë me panel ndryshëm. Është shumë e rëndësishme të kuptohet që gjendja e arsimit në Shqipëri është në nivelet më alarmante të mundshme për sa i përket cilësisë. Dhe kjo fillon që me sistemin parauniversitar dhe më pas shkon kapilar me sistemin e lartë. Si e ndajmë ne, pra si e kategorizojmë cilësi e dobët? Si arrini në këtë konkluzion? Arsimi është dy shtylla, është arsimi parauniversitar, arsimi universitar. Në qëse shikojmë parametrin ndërkombëtar të arsimit parauniversitar, që është PISA, Shqipëria ka një ulje drastike dhe shumë të theluar, krasuar me rajonin, por edhe me Europën. Duke orientitur në vendet e fundit përsa e përket lexueshmërisë o aftësisë në letërsi, në matematikë, në shkencat eksakte, dhe kjo është diçka që është shumë shqetësuese për të ardhmen, sepse kjo parashikon se ku do jemi ne me arsimin 10 vitet në vijim. E dyta, përsa i përket sistemit universitar, shikohet në produktin shkencor dhe shikohet në renditën universitare, ku ndodhen universitetet shqiptare në Europë. Dhe praktikisht rankimet ndërkombëtare nxjerrin Shqipërinë të fundit përsa i përket produktit shkencor në Europë, dhe universitetin për shembull më të mirë që ne kemi, që është Universiteti i Tiranës, është gjithashtu i fundit përsa i përket renditjes universitare. Dhe gjithë pikpyetja lind pse jemi ne në këtë gjendje. Dhe pikërisht vim aty ku unë kam gati 6 vite dhe flas, që ka të bëjë me elitat akademike, janë ata cilët formojnë dhe mësuesit e të ardhmes, janë ata që formojnë dhe drejtorët, formojnë edhe ekonomistin, edhe juristin e tjerë. Ne themi elitat, për kë ke fjalën, se elitat është një term i përgjithshëm. Elitat ta bëjmë konkrete bisedë. Elitat akademike janë profesorati. Një komp diktohet nga profesorati, në fusha ndryshme. Kur ne flasim, kur pam pandeminë, shikonin profesor ndryshëm gjithë botën dhe i merrin dhe i citonin dhe thoshin që do bëhet kështu sepse ka dalë ky studim. Unë kam nxjerr disa herë raporte ndryshëm, kam nxjerr se si akademik të ndryshëm që kanë arritur në nivele të larta kanë falsifikuar përmes mashtrimit dhe plagjaturës, të arrinë në nivelin më maksimal, madje edhe ministrë arsimi. Si do të janë ta? Nuk kemi problem. Ne, si thua, jonë pak se 3-4 ditë, pra ditën e premte javës kaluar, kemi nxjerr dy plagjatura të reja, që është zoti Artan Hoxha, që është rektori aktual i Universitetit Tiranës dhe kandidat për rektor, dhe është i vetëm, dhe dekanit juridikut, që gjithashtu është dekane dhe kandidate, dhe është gjithashtu e vetme. Dhe të dy këta kandidat kishin kopjuar jo një resht, jo një paragraf, po faqit të tëra nga punimet të studiuesve tuaj. Zoti Hoxha kishte kopjuar nga një studiuese në Rumani, dhe duhet të kujtoj këtu që situata bëhet edhe më alarmante për faktin që zoti Hoxha nuk një gjuhën rumune dhe nuk dihet dhe kush e ka përkthyer. Dhe zonja Hoxha, pa Dorina Hoxha, kishte kopjuar nga dy studiues italian, por kryesisht nga një prej këtyre studiuesve. Dhe pikërisht pikpyetja e madhe është kjo, në çfarë serën pak se kam ndjekur reagimet e tyre, meqense edhe un kam pak di akademike. Patjetër. Jan citime të gjata apo janë kopime motamo pa citim? Është fjalë për fjalë pa citim. Dhe janë paragrafe të tëra. Madje, absurdi është deri aty. Sa ishte në përqindje? Sigurisht që 23% lejohet apo jo? Jo, nuk... Me citim. Edhe me citim, asnjëherë nuk bëhet fjalë për fjalë.
mund të parafrazosh, mund të përpunosh. Po patjetër, po asnjëherë fjalë për fjalë. Pra, plagjatura fjalë. Këta e kanë sigurisht kërkon një hetim më thellë dhe duhet bërë hetimi të gjithë doktoraturës, ne nxorëm pjesë ndryshme se si ishte kopjuar dhe sigurisht kjo analizë duhet ishte bërë. Kur një dekan, një rektor, një shef departamenti konkuron, shkruan dhe bën një vetë deklaratë që nuk ka plagjatur. Dhe rrëdhimisht, komisioni për katës duhet bënte vlerësimin në qofë se kjo, si duash vetë deklarim, është i sakt apo jo. Dhe duke qënë se kemi të bëjmë me figura shumë të lartë dhe sigurisht ne po flasim për sistemin e drejtësisë. Në rast se sistemi i drejtësisë që ne po bëjmë një reformë të madhe dhe na ka kushtuar shumë, nuk çalon në formën, në sistemin e edukimit të brezave të ardhshëm, sigurisht më pas kemi një sistem të shtrëmbër. Pra në qëse ne shikojmë probleme me maturën shtetërore, në qëse shikojmë të rinjtë të cilët nuk qasin apo e kanë shumë të letë të kopjojnë diçka për të arritur diçka më shumë njëtë në tyre, kjo vjen nga sistemi shtrëmbër i vlerave që ne kemi në sistemin universitar. Po emrat të tjerë kemi apo vetëm kaq? Ti the të gjitha. Ka të tjerë. Po dua të sqaroj për publikun, të bësh plagjaturë në sistemin akademik është akti më i rënd, pra krimi më i rënd akademik. Nuk është vetëm që i ke vjedhur punën tjetër, por në kushtet normale, plagjatura shënon edhe fundin e karrierës akademike të një individi. Dhe për më tepër kur bëhet fjalë për personazhe të cilët nuk kanë punime të tjera dhe themi artikuj tjerë për të thënë që dakord, ndoshta ishte ky sistemi i asaj kohe, që është edhe vërtet, ka pas problematikat dhe u përmirësuam gjatë kohës. Në rastin e plagjaturave, unë kujtoj që është për shembull zoti Bernard Dosti, që është kandidat për fakultetin ekonomikut, që ka dy artikuj 100% të kopjuar. Domthonë, tre kandidat që kemi kontrolluar, të tre kandidatet janë kopje, dhe janë kandidat vetëm që ngredhën një pikpyetje të madhe. Pra në momentin që sistemi universitar ndodhet në nivelet më të fundit në Europë, si është e mundur që kandidat vetëm që e kanë ndërtuar karrierën e tyre akademike përmes mashtrimit, të jenë vetëm të mos kenë konkurent? Tavlant, ti si e shikon, përse ndodh kjo? E di pse ta bëj këtë pyetje, unë jam në një fazë për vete doktorature dhe nuk se më duket një gjë e jashtëzakonshme në vështirësi. Mjafton të impenjohesh, patjetër, duhet lexosh, duhet punosh. Ndërkohë kthej kanë rënë kaq shkurt, si e shpjegon? Edhe për ta thënë të plot, ka programe kompjuterike, software që ti e merr patjetër punimin dhe ata nxjerr ku e ke marr, ku se ke marr, ta nxjerr me detaje dhe ti nuk gënjen dot. Kjo është një pyetje që duhet bërë të gjithë personazheve të cilët e kanë bërë këtë si thua akt. Gjithashtu është një pyetje për Ministrinë e Arsimit, pse nuk ka marr asnjë veprim deri më sot për të parë sa sistemik është ky problem. Kujtoj këtu studentët kur protestuan në vitin 2018, kërkuan veting akademik dhe ju premtua një gjë të tillë nga qeveria dhe sot ne kemi probleme më madhore që kandidatet për rektor dhe dekan janë plagjatur, jo më ministra, deputet që ne kemi nxjerrë dhe kemi kohë. Se kemi dhe ministra dhe deputet? Patjetër, po kemi nxjerrë disa. Kjo absurdimi i madh është që ministri aktuale, Ogjerta Manastirliu, ka ndalë faqe tëra që i ka kopjuar. Ke zotin Balla që ka kopjuar, ka një doktoratur në Rumani që gjithashtu e ka të kopjuar. Ke Mimi Kodheli që ka qenë ish deputete dhe shumë e shumë politikanë të tjerë. Ke ministrin e drejtësisë aktual dhe por të mos ndaj... Zoti Manja, pse dhe i ka doktoratur? Po, dhe zoti Manja, pa tjetër. Por le të ndajmë pak anën politike, se fundja fundit ana politike është, në sensin ata për momentin nuk përmba një post, si tu ashtë akademik, për te i rastit Ministrës Arsimit, që është skandal shumë i madhë që një Ministrë Arsimit këtë pleqetur, dhe Ministrëja për para Ogjertës ishte gjithashtu pleqetur, zotë Jankushi, duhet ndajmë një qikë të bota akademike. Duhet filloj që politika të ndaj, si tu ashtë, kapjen e sistemit arsimorë. E gjithë kjo, si tu ashtë, sistema antivlera që ne kemi ndërtuar në universitet e vjen për shkak të lojrave politike që bëhet me qëllim që universitetet kthehen në ambiente ku jepen diplomat leta, të mban militant në punë, e të tjerë. Pyetje, pasaj të kalojmë njëherë të zonja Malaj, sepse u futëm në një temë që ka dhe shumë interes kjo punë e arsimit lartë. Shumë deputet që ftojnë nga majoranca, por edhe nga opozita, por sidomos ata nga majoranca, thonë që ne nuk kemi kontrolë pothuajse fare në universitete, i ka opozita. Si është e vërtet? Dhe si kontrollohen? Kjo është absurde. E para, duhet thënë që për shembull... Si janë mekanizmat që... Pjesa administrative, do në pjesa financiare, kontrollohet nga përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit.
Nga ana tjetër, dhënia e titujve akademik vendoset me ligj, pra përcaktohet dhe nuk I lejohet autonomi universiteteve. Jemi I vetmi shtet në Europë dhe ne tentojmë të hyjmë Bashkimin Evropian, ku kriteret për përcaktimin e titujve akademik I vendos Ministri I Arsimit. Ndërkohë që çdo universitet, në varësi të zhvillimit ku është, në varësi të fushave që ka, në varësi të kapaciteteve që ka, vendos edhe, si thua, parametra që I duhen për të marrë titujt akademik. Në këtë kontekst, unë nuk besoj që sot është problem opozita, opozita ishte dikur problem, kur ishte në fuqi, se nuk është se ka ndryshuar koncepti dhe në atë kohë ishte njëti parim. Ajo që është e rëndësishme sot është që të marrim masa urgjente, dhe unë këtu I bëj thirrje Ministrisë së Arsimit, marrim masa urgjente pasi rasti I zotit Hoxha dhe I zonjës Dorina Hoxha dhe dekanit Fakultetit Ekonomik, tregon që nuk kemi të bëjmë me një situash individ kufizuar, pra një numër të vogël individësh që janë plagjetur, po kemi bërë me kandidatë tjerë, për shkakun kanë nxjerrë një plagjetur të kandidatit për rektor në Universitetin e Durrësit, Shkëlqim Fortuzi, që është edhe dekan. Kjo thotë që Ministria e Arsimit duhet të anulojë këtë zgjedhje, duhet të fillojë vlerësimin dhe vendosen filtra gjithë kandidatëve që konkurrojnë për rektor e dekan, me qëllim që taksat e mia, tuaja e gjithë ne shqiptarëve, mos shkojnë për një hajdut intelektual. Për një mashtrues intelektual, absolutisht. Po të shkojmë për personin në cili ka punuar, madje në BNK, krimi intelektual është goxha. Dhe për të dhënë një shembull shumë të thjeshtë dhe për ta bërë edhe me konkret, ju thatë që po bëni doktoraturë. A e dini ju që ne jemi I vetmi vend në Europë që ju si doktorant paguani një tarifë mbi 4000 euro, 4500 euro për të bërë doktoraturë. Unë po më bëj jashtë dhe ishte me bursë. Shumë mirë. Shteti shqiptar e di që ka shumë probleme. Po pra, pa hyrë pastaj te kërkimi. Po pse vjen kjo? Mendonin që ose do ishte një rektor apo dekan I cili kishte marrë me aftësi doktoraturën dhe titullin akademik. Do e kishte lejuar ai me ligje të ndodhte një gjë e tillë? Jo. Sepse në asnjë vend botës doktoratura nuk paguhet. Madje ishte dhe I ndjeshëm. Patjetër. Zoe Malaj, çfarë po ndodh me arsimin? Ju I bët një pyetje Taulanti dhe Taulanti ka qenë dhe ai dikur zëvendësministër dhe e njeh nga brenda problemin dhe nuk besoj për te emrave që u përmendën dhe të gjithë janë personalitete të nderuara, pa çka se gjatë kohës në rrugtimin e tyre mund të ke, a? Unë do të thosha për shembull termin nderuar nuk mund ta përdorim në termin akademik për një personazh që ka marrë kopje. Pse e them këtë? Kam edhe një arsye pse e them. Në mirë kuptimin tuaj. Bëhet fjalë për emra të cilët nuk dolën sot për të garuar. Kan kohë, kanë pozicione që kanë garuar dhe në një mënyrë apo në një tjetër në këtë lloj pozicioni unë besoj që pikërisht çështjet që Taulanti ka nisur dhe më përpara, apo jo, besoj që duhet ishin të ezauruara dhe besoj që të gjithë ta duhet kërë një përgjigje për çdo lloj gjëje që ka ndodhur. Prandaj them, sepse kanë drejtuar institucione, vazhdojnë garën për të bërë drejtimin e institucionit. Ajo që mua më ka shqetësuar gjithmonë, edhe kur kam qenë zëvendës ministre arsimit, se diskutuam tham si do prezentohemi, edhe tani që kam 40 vite që jap kontribut në edukim, që do të thotë e njohë sistemin e arsimit nga parashkollori deri në universitet, gjithmonë kam bërë një pyetje vetes, që po e bëj sot për të gjithë, edhe nuk kam marrë atë përgjigjen që unë të doja ta merja. Arsyeja pse njerëzit vrapojnë drejt doktoraturës? Cili është qëllimi I nivelit të tretë të studimit? Qëllimi I nivelit të tretë të studimit, se ka një arsye që njeriu bën një doktor shkencës, nuk e ka vetëm thjesht për ta vendosur si në gradë, vendosim një spil për zbukuruar fustanin. Është një investim që ti bën jetën tënde, po jo vetëm në jetën tënde. Ti bën një studim për të dhënë një zhvillim. Pra, në momentin kur në kalvarin e gjithë edukimit tënd, ti arrin një pozicion piku ku ti do të mendosh ore si ta hartoj një strategji. Kur ti bën strategjinë e zhvillimit e arsimit, unë mendoj që ti ke bërë më shumë se sa doktoraturë, sepse ke patur grupin dhe ke realizuar. Pra, çdo kush që është doktorant nuk duhet ta kthej si qëllim në vetvete që të bëj doktoraturën kur nuk I shërben, duhet ta kthej si një qëllim që ky doktoranti të bëj këtë doktoraturën. Kjo është çësje personale më shumë. Jo, duhet jetë se kjo qarësja zhvillimore të regulon dhe raportin që njerëzit mos vrapojnë për të bërë plagjatur dhe për të marrë pseudotitull, se është më I rëndë të mos kesh të marrësh pseudotitull, se sa të mos kesh titull, po të jesh në fushën tënde shumë profi dhe të jesh I gatshëm për të garuar. E para, e dyta, gjithmonë kam thënë ke ligje arsimit lartë, duhet parë që duhet ndarë fusha e kërkimit
me fushën e lektrimit. Këtu fillon i gjithë problemi, duke dashur të tërë, jo çdo kush mund bëhet shkencëtar. Jo çdo kush mund të ketë orë, kohë fizike, kohë pune, kohë mundësie për të realizuar, e thata Ulanti shumë mirë, është investim në para, është investim në kohë, është investim në kërkim, dhe ne duhet të mos harojmë që në vite më përpara, kur ti bëje studimet pas universitare, ishin shumë të rëndësishme, sepse ti ishe mirë orientuar për mënyrën se si do të realizohej këtë lloj studimi. Mendoj që duke futur tendencën për të vrapuar mbrapa gjërave dhe duke lënë hapësira në ligj, hapësira në boshllëkun e VKM-ve, hapësira në keq menaxhimin e orientimit të tregut, se nuk është qëllimi që ti të bësh një studim për studim. Qëllimi është që ti të bësh një studim aplikativ, dhe çdo të thotë studimi aplikativ. Jemi sa ekonomistë nxjerrim ne në vit. Ju nuk e merrni dot me mend. Si ka mundësi që neve sot Shqipëria është në krizën më të madhe të pamirë menaxhimit të situatave midis dijes dhe punësimit. Midis ende nuk po lexojmë do cili është indeksimi dhe cili është niveli. Pra, kemi ngritur kapital human. Po ishte sistem pak më i fortë, njerëzit nuk do vraponin që thjesht ta merrni se do ta mendonin mirë. Jo, kjo është një gjë që nuk e merr dot. Jo sistem më i fortë. Nëse do kishte ndjes dhe fjalë të Taulandit. Nëse do kishte mekanizma të qarta për të mos e kaluar titullin vetëm thjesht në interes page dhe në interes pozicioni, dhe ky pozicioni dhe kjo paga të mos justifikohen me atë që ti bën, por mbas një eksperiencë të dedikuar, ti të arrije nivelin më të lartë të dijes tënde, sepse ti ke dhe një formim biologjik, dhe një formim akademik, dhe një formim profesional, pra ke bërë ca gjëra, dhe pastaj ti je i gatshëm për të hyrë dhe për ta bërë kërkimin dhe ty vetja nuk ta lejon që ti të bësh 100% plagjaturë. E ke të pamundur ta bësh të gjë. Se është njësoj si të të marrën të ta shkruaj fjalimin edhe të themë realizoje ti vëri dhe emrin. Kjo është historia. Prandaj them që ka ardhur momenti që mbas gjithë këtyre situatave është shumë e rëndësishme jo vetëm Ministria e Arsimit, po unë mendoj që parlamenti i pari dhe disë specialistët e arsimit duhet mendojnë se të rregullojnë ligjin e arsimit lartë në funksion të cilësisë të standardit, por edhe të asaj që quhet bashkohësi, për t'i dhënë përcaktimet e qarta dhe të drejta, atij që merret drejt studimit, atij që merret drejt kërkimit dhe atij që merret drejt lektrimit. Por, nëse ti do bësh një maturë ku teza del, edhe plagjatura nuk quhet gjë, se është normale, se është mësuar jo, që unë marrë një gjë që se meritoj. Unë nuk garoj me gartë të ndershme, unë nuk e kam fare problem, edhe qa u të pëstaj. Kjo është, a duhet këtë një vit zero? Ka një gjë, duhet kuptuar që modeli i vlerave shturet në moment që shturur sistemi nga sipër. Pra, në qofë se sistemi, pra, në qofë se profesori drejtësisë, në Universiteti Tiranës, që është universiteti lider në Shqipëri, pra universiteti më modern që ne kemi, ka ndërtuar karrierën e vetë përmes mashtrimit, sigurisht që është modeli më i shëmtuar që mund t'i japësh gjithë brezave të rinj, dhe keni parasysh që produkti që formohet nga këta persona është gjithashtu i shtrëmbëruar. Dhe ky produkt më pas i zhvilluar profesionalisht, shkon dhe futet në gjithë sistemin, si thua, në administratë, në private, etj. Etj. Dhe rrjedhimisht vazhdon dhe tjetë i shtrëmbëruar në gjithë strukturën e vetë. Në rasën e do kishim një shef, i cili ishte i përgatitur, i cili e kështë ngridur, si thua, e kështë marë pozicionin e vetë, mbi originalitetin, mbi punët 24 orë, se puna kërkimore kërkon ditë dhe netë të tëra pa gjumë, sigurisht që dhe ambienti ku do punon, po dhe ata që do punëson dhe do ishin të tilë. Unë do të regoj edhe në ditën vazhdim, do shikoni se si ku ka plagjaturist, rreth e rrotull ke gjithashtu plagjaturist. Se kjo është problemi, në që ose një njëri është i paaft, për në bajtur pushtetin, do punësojt paaft. Dhe kjo me gjithë qëllimin që të marrë atë, sepse universitetet janë këthyrë dhe në sistem votash, pra i për të marrë pozicionin duhet të rekrutoj persona që i japin vot, dhe rrëdimisht kanë larguar njëri unë aftë. Sot Shqipëria, përsa i përket raporteve ndërkomtare, është vëndi parë në Europë përsa i përket largimit trurit. Po pse largohet truri? Pse ju mendoni se në disa prej universitetetve në rajon ka kushte më të mira fizike përsa i përket infrastrukturës në Godina etjere etjere se sa kanë Tiranë? Nuk është e vërtet. Unë mund të themë universitetet ku kam qënë, madje edhe në një diskutim që isha debat sot, që ka universitetet në Europë që në Godina mund t'jene edhe më rëndë se sa Tirana. Cilat janë që fëse mund t'i themë? Pra prodhojnë më shumë kjo përshkak të mëndjes dhe kultivimit të vlerës. Unë mund të themë, unë kam qënë në Harvard, në shkollën e shëndetit publik në Harvard.
Po të shikoni shkollën e shëndetit publik në Harvard, nga jashtë është një super luks, nga brenda ka ke si thua ambiente, zyra, të cilat janë pa dritare dhe bunkere. Dhe të vjen çudi, po nuk janë kushtet më të mira se sa shumë zyra që kanë profesorati këtu. Pra rri 4-5 veta, kam qenë vetë, kam bërë aty, kam qenë në një eksperiencë kërkimore dhe rrinin 4-5 veta në një zyrë shumë vogël kur edhe karriget lëvizeshim, domthonë duhet të ngrihej njëri që të lëviznim. Pra nuk është se është janë kushtet ato që sigurisht edhe kushtet janë të rëndësishme, por është sistemi i vlerave mbi cilin ndërtohet sistemi. Në qoftë se sistemi i vlerave është i tillë ku shefi i departamentit, rektori kërkon pagesë për të punësuar, kërkon merr urdhra politik për të punësuar për shkak të interesave politike. Nuk ngre zërin kur Ministria e Arsimit vendos ligje apo qeveria që bie ndesh me universitetin. Unë them një rast shumë konkret, që është absurdi mbi cilin ngrihen sistemet ku drejtuesit janë njerëz që kanë falsifikuar karrierën. Jo më larg opozita dhe qeveria bashkuan votat për t'i dhënë për të cilën një kolegj të huaj, s'ka rëndësi emri, për ta sjellën në Tiranë. Kolegji Evropës, sa themi. Dhe është shumë mirë. Ndër më të mirë të paktën. Është shumë mirë. Në si kolegj është mund të kemi diskutime për akim, s'ka problem. Lajm shumë mirë që hapen, që hapen universitete. Por është absurd që ti të japësh godinën më të mirë të Universitetit të Tiranës një kolegji që është privat dhe fundi e fundit është konkurent, ndërkohë që studentët ngrihen protestë dhe nuk kanë kushte. Domthonë, imagjinoni ju të jepni zyra tani po them Newsnet e kadrës dhe ju nuk jeni aksioner në të Newsnet e kadra. Pra të gjitha këto absurditete dhe që bien në kuristën ne taksapaguesve shqiptar, sigurisht që kërkojnë tashmë një reflektim të gjerë për shkak gjendjes ku ne jemi si shoqëri. Jo vetëm e dijen, po edhe me largimin e njerëzve. Pyetje, se po shkojmë te fundi të kësaj interviste, zonja Malaj edhe Taulanti, si ka mundësi nuk merret asnjë qeveri shumë seriozisht me arsimin, duke mbyllur një herë mirë çështjet e plagjaturave, problematikave, pastaj për të kaluar në elemente të tjera. Është kuti pandore apo thjesht është shumë e koklavitur sa nuk ja vlen të merresh? Unë do ta shikoja në një qasje tjetër. E vërteta është që asnjë qeveri nuk është marrë dhe nuk merret seriozisht për një arsye fare. Thellësisht do të thosha unë, se seriozisht do të merren, po jo thellësisht në ndimin tim. Thellësisht dhe gjërësisht. E dini ju që në Tiranë ka një mungesë rreth 40% të nevojës që kanë qytetarët për kopshte, që është sistemi i arsimit parashkollor. A dini juve që neve kemi një situatë të tillë pak të frikshme në çështjen e rekrutimit që nesër të kemi kandidat për mësues dhe 2030 do na gjej pa mësues në disa sektor shumë të rëndësishëm të arsimit dhe sidomos në shkencat eksakte. A e dini ju që sot gati 60% e edukatorëve që janë aktual janë pa kualifikimin dhe arsimin përkatës dhe këtu fillon edukimi i fëmijës? A e dini ju që nuk mund bëhet arsim dhe nuk ka shansë të bëhet arsim në qofë se keti 2.8% të GDP-së më të ultën në të gjithë rajonin dhe flasim që jemi në periudhën që kishim propozuar dhe kishim menduar që minimalisht dhe shkonte në 4% dhe maksimalisht dhe shkonte në 6%. A e dini ju që nga analiza që ka bërë sistemi i bëhes në për nivellet e arsimit mbas pandemisë sot që vendet që kalojnë pandeminë, që janë në tranzicion të zgjatur, që kanë probleme të theksuara në arsim, do t'ju dalin problemet ai të mëdha dhe brezat që do dalin do jenë në raport me brezat si motra të shteteve, si motra 6 vite më mbrapa. Të gjitha këto plus ngarkesën politike dhe plus depresionin social të çojnë pikërisht në atë që neve nuk investojmë për atë që quhet kapital human, nuk investojmë për qasjen dhe një mënyrë trajtese të drejtë të klasës së mësuesve, jemi shumë larg, ndonë se jemi zonë europiane, sepse jemi pjesë e saj, se jemi pjesë e Bolonjës, jemi larg asaj që kërkohet dhe nuk e di pse kemi titullin të tendencën të vrapojmë pa kuptuar se çfarë po prodhojmë. Në letër mund të kemi shkruar gjërat shumë mirë, po a e dini ju që ne kemi shkruar bashkë me kryeministrin aktual, të paktën në kohën që unë kam qenë që do ta çonim GDP-n e arsimit 4% në 2020. Ka qenë pjesë e programit. E arsimit para universitar. Premtim elektoral. Jo premtim, u shkrua në strategjinë e arsimit. Po, po. Dhe nuk u realizua. Po, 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 po
programin pra, 2013. Kur gjë, jo nuk ka qenë në 2013, ka qenë më vonë kur ne e shkruam kur bëm strategjinë e arsimit. Edhe 2013 ka qenë te programi i Partisë Socialiste. Po, u ngrit si program, po 4% dhe nuk u realizua asnjëherë. Atëre e gjithë kjo, nëse neve bëjmë sikur themi, e shkruajmë dhe se bëjmë, atëre detyrimisht do ndodhi kjo tjetra që maturantët, të gjithë maturantët, dhe kjo ishte fri, ajo trishtimi im, u shprehën dhe thanë 54% deri në 58% ta ulan, thanë ne do kopjojmë. Dhe 87% kur kopjon rektor e dekani. 87% thanë neve jemi të stresuar. Dhe pikërisht dhe a e dini ju që ku u kualifikuan mësuesit dhe erdhën nxënësit mbas provimit që kishin bërë mësuesit për dhimbjen tonë, se këto nuk janë fare gjëra që qeshim, më, po ne qeshim se s'qajmë dot nga halli. Nxënësit erdhën dhe gjetën kopjet që kishin lënë mësuesët për provimin që kishin bërë. Atëherë jemi në një ditë realisht trishtimi. Dhe në këtë ditë trishtimi duhet të mendojmë jashtëzakonisht shumë mirë. Nuk është qëllimi të themi që ti e ke fajin vetëm, por ne jemi të gjithë edhe bashkëfajtor, edhe bashkëvuajtës. Tani ka ardhur momenti që duhet të zgjidhim ca probleme. Duhet ta shohim problemin në sy, të kemi kurajo qytetare dhe të themi që po ka zgjidhje problemi, të kemi dëshirën për të sensibilizuar, pra nëse parlamentarët dhe të gjithë, po të gjithë pa përjashtim, duke filluar nga unë dhe të gjithë të tjerët, kur them nga unë, nuk përjashtoj njëri. Flasin dhe thonë që fëmijët janë ardhmja e vendit, që të rinjt janë ardhmja e vendit, që ne po punojmë për rinin e vendit. Nëse në parlamentin shqiptar nuk bëhet një herë, vetëm një herë, një transparencë e vërtetë dhe të gjithë të votojnë për GDP-n e arsimit, atëra ata që bëjnë sikur thonë, ata janë shumë keq se tradhtari. Roland, pse nuk merren kaj seriozisht? Ku ti pandore apo është një gjë që duhet ndryshuar me themel që ose do merë? Unë jam nga ta që besoj që ne kemi gjitha mundësit për transformuar sistemin arsimor. Aje që ka munguar është vullneti politik. Vullneti politik ekziston dhe për cilë një universitet huaj dhe tjepje dhe fonde dhe ambient të ati universiteti, përko që këj vullnet politik nuk bëhet bashkë për produktin shqiptar, për fëmijet shqiptar, për taksa paguesin fundit që mbajnë paguajnë atë pozicione që ata kanë. Sot parlamenti politika duhet ishte bashkë dhe të bënde një pak kontar, ku duhet mërë të vendime shumë të rëndësishme, që sigurisht dhe i kushtonin pozicione pune dhe shumë personave, po do i sildhe një shpres të rejtë Shqipërisë. Unë jam dërë ataj që besoj që pandëshkueshmëri nuk ka asë njërë zhvillim. Në rrasë se kur kapit korupcioni, si përshonë në rrasën e universitetet, në qofë se rektori, dekani kapit me plagjaturë dhe nuk largohet, sigurisht nuk ka për të pasur asë njërë zhvillim. Në rrasë se veprohet si zoti Demo që u kapit plagjaturë, u hojgjë nga zëvëndës ministrë dhe vendosë kryetarë bashkije, atërë e ky po e merë dhe po e qonë në një nivel më të lartë. Dhe ky është modeli që është ndjekur në Shqipëri. Dhe ne këtë duhet të ndryshojmë. Në qose ti vete në ambjetin universitare, aty ku ti formohesh profesionalisht, aty ku ti merë etikën profesionale, se si duhet cilësh, ku merë bazën e argumentit profesional, në qose aty shikon modelet shtrëmbërta, ku pedagogu nuk të vjen mësim, si kur se toshin studentet e fakultetit mjekësis, ku pedagogu të kërkon lek për të marë provime, apo nga nga tjetër kur pedagogët vjen me duar në gjeva dhe të regon historira dhe pralla se nuk ka qatë të regoj tjetër. Ose dhe dyrun të bjesht librin e ti, pa tjetër. Dhe në këtë situatë, unë i bëj thirje për rastin konkret, Ministrisë Arsimit, Parlamentit, Presidentit, po për më tepër Senatit Akademik të Universitetit Tiranës, të filloj të ketë një vlerësim të gjertë situatës, me qëllim që të mos e kalojmë këtë edhe thjesht me një populizëm edhe individit tjil të ri për të rien për të parë dramat mëtejshme në sistemin arsimor, dhe të filojmë të kemi një situatë ndryshme ku ka përgjeshmëri, dhe qëfar është më rëndësishme është thithja e trurit. Nësë kemi politikat thithjes trurit. Pra, nuk është e vështirë të marrë shqiptarët e sukseshëm jashtë, të kryosh disa fonde dhe të cilësh në vënd të Artanogjës Skopjac, cilësh një person intelektual i cili është i zhvilluar, është i formuar dhe ka një rjetë bashkëpunimesh ndërkombëtare që i kryon hapësirat e reja Shqipërisë, po edhe zhvillimit shkencës edhe teknologjisë në vënd. Dhe të gjitha këto besoj janë pjesë të debatit, është shumë rëndësishme që ne si shoqëri të fillojmë të reflektojmë, të kërkojmë llogari, të kërkojmë një ndryshim pasi është e mundur që ne të kemi universitete cilësore, është e mundur që ne të prodhojmë shkencë në Shqipëri, është e mundur që ne edhe të krijojmë inovacion në Shqipëri,
Por kjo bëhet në rast se sistemi I vlerave rregullohet. Dhe që të rregullohet sistemi I vlerave, për më tepër, meqenëse po flasim për një reformë drejtësie, që po si thua shkon themelet e këtij shteti, sigurisht në afatgjat, nëse ky reformë drejtësie nuk prek edhe reformën e arsim, nuk ka për të zgjatur shumë në kohë. Prandaj është shumë e rëndësishme që në ditët në vazhdim të mos heshim ndaj rasteve që dalin, sidomos në sistemin universitar. Edhe një herë gjithë pedagogëve të Universitetit të Tiranës bëhen bashkë, kërkojnë, unë kam çuar kërkesën senatit akademik për zotin Hoxha, zonjën Dorina Hoxha, nga ana tjetër zoti Bernard Dosti është bërë gjithashtu publik, të marrin masat e duhura dhe të krijojnë një kulturë të re me qëllim që të japin një shpresë të re studentëve dhe maturantëve, se fundi e fundit ata nesër janë pikpyetje, se cila është e ardhmja ime nëse shkoj në këtë universitet dhe kur flasim që Universiteti I Tiranës ka këto probleme, imagjinoj se çfarë ndodh në universitetet e tjera. Kjo është një korrigjim ke titra, që të mos kemi plagjatur pastaj, po të kemi burimore, nuk thash që 58% kanë kopjuar, po thamë do të kopjojmë. Se është tjetër gjë kanë kopjuar, që pohojnë, kurse kur themi do të kopjojnë, do të thotë që hynë me këtë... Ajo është plagjatur, është mungesë vëmendje në digjim. Jo, unë e lexoj kështu, se pasaj mund të thuhet që... Dhe për ta mbyllur, po shikoja disa titra të dhimbshme, se si zonja Nora ka qenë drejtoreshe qymar stafës, unë kam qenë nxënës I qymar stafës, po shikojmë rastin e drejtoreshes qymar stafës që... ka kryuar një, si duash, një sistem tërë të rejnë për bursash. Bursa, që kjo është pikërisht, ato janë ato simbolet e fundit ku kemi arritur të modeleve që ne duhet japim marsimit. Që të mendosh, ta ulanti që sa shumë kemi bërë për atë gjimnaz, dhe që kur thuaj që kur shkoje në gjimnazin që më qëtafa, ishe njësoj si kur mbaroje bravo. Si kur mbaroje, që jam Petrolini dhe nësë kemi qenë keqe. Kemi qenë konkurencë. Kemi qenë konkurencë shumë të bukur, dhe vazhdoni të jeni konkurencë. Pa ju shumë rëndësishme, të egzistoj konkurencë. Erdëm në fund, zë e male falendej kënesi, Ta një momenti për të shkuar në reklama që ndërme ne këthemi pas fakt do kemi lajmet të tjera dhe disa aktivitete që do t'i ndjekim drejt për së drejti.